Me një projekt tërësisht modern, stadiumi i ri i Kuksit Zeqir Ymeri pritet të inaugurohet më 15 tetor të këtij viti. Inxhinieri i firmës ndërtuese Luan Dashi tregon se ka përfunduar vendosja e stolave në tribunat e stadiumit dhe aktualisht po punohet me shtrimin e fushës stërvitore me rër, ku javën e ardhshme shtrohet dhe tapeti i ri me bar natural. Sa po filloi edhe shtrimi i shtresës përfundimtare të rërës për pjesën e fushës të futbollit. Montimi i stolave po vazhdon. Po përfundon edhe montimi i paneleve kryesore për ndriçimin. Besoj do të testohet edhe ndriçimi dhe gjithçka zgjat. Për tifozët dhe sportdashësit kuksian, ardhja e skuadrës së zemrës në fushën e re të stadiumit është knejsi. Stadiumin është bo një stadium model, një stadium europian. Knejsia me e madhe është për ne që është bo stadiumi. Ne bo një shenë kukësi, është një knejsi e veçant edhe për ekipin tonë se jemi mirë si mjetë. Besojmë që brenda diave do të përfundoj e gjithë procesi i fushën. Pa dërim përpresim që ekipit kthehet në kukës, në stadiumin është të bukur, në komot dhe tifozat do të ndjekin vazhdimisht. I projektuar me një kapacitet prej 8.000 tifozash, impianti modern i stadiumit ka kushtuar rreth 10 milionë euro, bashkëfinancimi i qeverisë dhe Federatës së Futbollit.